Mamirësia nuk të varfëron. Me këtë moto e nisi Arbrajtari rrugtimin për të ndihmuar familjet në nevojë. Përkushtimi tim ndaj njerëzve të varfër do ta shndronte në një prej të rinjve më të suksesshëm dhe më të dashur për shqiptarët. Më 27 tetor 2015, ai themeloi fondacionin Fundjavë Ndryshe dhe vetëm në vitet e para u ndihmuan 10 ramira familje, fëmijë të moshuar në varfëri ekstreme, si dhe u ndërtuan 10 shtëpi. Përkraja nga shqiptarët brenda dhe jashtë vendit ka ardhur në rritje vit pas viti. Ata kanë besuar tek Arbri dhe vazhdojnë ta mbështesin në çdo apel apo ndihmë që ai dhe fondacioni i kërkon. Fundjavë Ndryshe organizon çdo fundjavë aktivitete ku bamirës të ndryshëm së bashku me vullnetarët shpërndajnë ndihmë ushqimore, veshmbathje dhe të mira materiale për familjet në nevojë në të gjithë vendin. Koha jonë ishte në ambientet e qendrës së solidaritetit dhe zoti Ajdari na tregoi historinë e tij që në nisje të këtij misioni. Fundjava Ndryshe ka lindur në një ditë feste, në 24 shtator të 2015-s. Për një farë kohë aktiviteti u zhvillua jashtë rrjeteve sociale, ishte një iniciativë personale, e cila rreth 3 muaj më vonë nisi edhe një angazhim popullor i njerëzve që ne ftonim të merrnin pjesë në fundjava tona. Sigurisht që nuk e mendonim kurrë që fundjava do të kishte këtë mbështetje nga njerëzit. Tashmë për Arbrin nuk kam fundjava, është e gjithë java Fundjavë Ndryshe, pasi aktiviteti ka një volum të madh të punëve dhe me do e mos ka nevojë për kohë, ka nevojë për angazhim për të finalizuar projektet që tashmë janë gjitha publike. Tërmeti 26 nëntort ishte shkatërrimtar në Shqipëri. Shumë familje humbën të dashurit e tyre dhe të tjerë ngelën në qiell të hapur. Themeluesi Fundjavës Ndryshe Arbrajtari kujton një emocionuar atë ditë, teksa tregon me detaj organizimin e të gjithë stafit të fondacionit në shërbim të njerëzve të prekur nga tërmeti. Dhe Fundjavë Ndryshe arriti të mblidhte 1.9 milion dollar nga Shqipëria, Kosova dhe nga të gjithë shqiptarët nëpër botë. Muaj i parë që nga dita e tërmetit ka qenë një muaj jashtëzakonisht shumë i vështirë për ne, pasi ne ishim pika kryesore e grumbullimit të gjithë ndihmave materiale që vinin nga trevat tona si Kosova, si shqiptarët e Maqedonisë, të Malit Zi. Ne u bëm porta hyrëse, ne u bëm magazina kryesore ku mallrat që vinin në rifugjo dhe më pas shpërndaheshin sipas vendit dhe zonës. Mendohet që është një shumë goxha e madhe, janë rreth 2000-3000 ton ndihma që u shpërndan në mënyrë urgjente në zonat e njerëzve të prekur nga tërmeti. Mbaj mend ato ditë nuk ka pasur gjumë prej ditësh për të gjithë vullnetarët dhe stafin e fondacionit, por fatmirësisht u përfshi dhe një numër shumë i madh njerëzish që vinin nga jashtë për të na ndihmuar ato ditë. Njëkohësisht, dy ditë më vonë ne kishim krijuar edhe një fushat për grumbullim fondesh. Në mos gaboj është fushata e parë e krijuar dhe u arrit për të mbledhur një shumë e konsiderueshme që është afro 1.8-1.9 milion dollar, ku si pjesë e një komiteti të rindërtimit që u krijua nga qeveria, siç ishte pjesë dhe fondacioni, ku ne folëm dhe kërkuam që në procesin e rindërtimit të kishte transparencë. Gjithashtu, ishte po ky komitet që ndahu detyrat, zonat ku ne do të ndërtonim. E mbaj mend si një ditë që nuk dua ta kujtoj më tërmetin, sepse realisht kemi parë njerëz të traumatizuar në terren. Shqipëria është duke marr veten nga goditja e tërmetit dhe nga kjo mund duket qartë, mendoj unë, edhe nga hapja masive e kantiereve të rindërtimit në gjithë zonat e prekur. Qendra e Solidaritetit Fundjavë Ndryshe konsiderohet si një nga projektet më ambicioz dhe më të mëdhej në Ballkan, që përfshin një tërësi ndërmarrje sociale. Ky ambient ndodhet në nisje të rrugës së Arbrit. Punimet u nisën në më pak se 2 vite më parë me synimin për të qenë pranë njerëzve në nevojë dhe për t'i mbështetur në të gjitha aspektet. Shërbimet që ofrohen në fokus kanë formimin dhe ofrimin e kushteve që çdo individ të sigurojë një jetë më të mirë. Duke filluar nga shëndetësia, edukimi e deri tek punësimi, misioni i të cilave është ulja e varfërisë. Fondacioni Fundjavë Ndryshe numëron 280.000 donator nga gjithë bota, të cilët kontribojnë në shumë të ndryshme dhe së bashku me qeverinë shqiptare u bë e mundur të çelej një qendër e tillë. Pikësynimi i zotit Ajdari është në këtë vend të krijohet sistemi i parë në Shqipëri në ndihmë të familjeve dhe njerëzve në nevojë, ku çdo gjë do të jetë falas.
Koha jon ka vizituar nga afër objektet e rindërtuara nga fondacioni dhe zoti Ajdari na tregoi për planet që i ka për restaurimin e objekteve, por edhe vështirësitë që ka pasur për të ndërtuar në këtë zonë. Ktu jemi në dy objektet kryesore. Kjo ka qenë ish uzina artilerisë në kohën e diktatorit. Këto ambiente më përpara kanë shërbyer si zyret e komandantëve të ushtrisë në atë kohë. Ne i kemi shfrytzuar për sallën e konferencave që i kemi falas për çdo aktivitet të vullnetarëve dhe njerëzve që nuk kanë mundësi të suportojnë pagesën për një sallë për aktivitetet. Është pjesa e koordinatorëve të terrenit, pjesa e financiarëve të fondacionit dhe pjesa e kontaktit të parë me njerëzit. Ka shumë vite dhe objektet kanë qenë të vjetra dhe ne i kemi restauruar. Jemi munduar që ti përshtasim sipas kërkesave që ne kishim. Këtu ne jemi qera gjinj. Dhe si qera gjinj, çdo lëvizje jona duhet me patjetër që të koordinohet me Ministrinë e Financave. Si kjo është pasuri shtetërore. Dhe sigurisht kemi pasur vonesat, çështet e lejeve. Pasi nuk është pronë e fondacionit në mënyrë që të kesh fleksibilitetin për të dhepruar shpejt. Çdo gjë funksionon me vendime qeverie, çdo leje për të restauruar, për të shëmbur disa rënoja funksionon vetëm nëpërmjet vendimeve të qeverisë pas kërkesës tonë. Ky është kapanuni i magazinimit. Çdo gjë që vjen këtu magazinohet. Ky është vendi, faza e parë është magazinimi, faza e dytë është selektimi. Siç e shikoni, këtu vjen çdo ndihmë, çdo e mirë materiale, çdo mobilje që dhurohet nga njerëzit. Tani do të shikoni një faqe ndryshe, sepse këtu mund të kuptoni se në çfarë gjendje kanë qenë objektet që ju patë më përpara dhe në çfarë gjendje janë bërë. Siç e shikoni, në të njëjtën mënyrë, siç është objekti atje, kanë qenë dhe objektet e tjera. Ajo që duam të arrijmë nuk është ndihma periodike dhe njerëzit t'i lejmë në këtë gjendje, por është ne duam t'i mësojmë njerëzit si të peshkojnë, se si të marrin një zanat, të dalin në tregun e lirë, të punojnë dhe të krijojnë ato mikroekonominë e vet. Kjo është biblioteka e Fondacionit Fundjavë Ndryshe. Si shikoni, gjithë këto janë libra të dhuruar. Ne kemi hapur një fushatë për grumbullimin e librave, pasi kapaciteti i bibliotekës është 75.000 libra. Është një ambient që mendoj që i plotëson gjithë kushtet që për gjithë lexuesit që do të kenë dëshirë për të lexuar falas në qendrën e solidaritetit. Qendra shëndetësore është ndarë në dy pjesë, kjo është hyrja kryesore. Në krahun e djathtë janë të vendosura dhomat e mjekëve. Në krahun e majtë është farmacia. Ne kemi bërë një sistemin paraprak të gjithë ilaçeve që kanë ardhur nga jashtë dhe që aktualisht së bashku me një doktor vullnetar në fundjavë, kur ne vizitojmë familjet nevojë, japim dhe ilaçet sipas mendimit të doktorit për çdo rast konkret. Këtu mendojmë të fillojnë themelet e reja të shkollës profesionale, i cili është një investim shumë i madh. Projekti është bërë, do të jetë një shkollë profesionale e ndërtuar komplet me strukturë metalike. Kryesisht këtu do të jenë fëmijë, njerëz të cilët ne i kemi verifikuar në terren, në mënyrë që t'i integrojmë dhe në mënyrë që ata të ecin vetë me këmbët e tyre dhe të mos kenë më nevojë për ndihmën tonë dhe t'i hapin në rrugën njerëzve të tjerë që ndoshta edhe nga koha dhe nga mundësia nuk kemi pasur ne mundësi të arrijmë tek ato. Gjithashtu Arber Ajdari u është përgjigjur dhe akuzave që janë hedhur ndaj tij kohët e fundit nga disa portale pikërisht për qendrën e solidaritetit. Por ai thotë se të gjitha këto sulme bëhen për t'i prishur imazhin e tij dhe fondacionin që ai ka themeluar. Një akuzë që të plotësoj kushtet për të pas fjalën akuzë duhet të ketë fakte dhe argument. Unë mendoj që sulmet së fundmi nga një grup portalesh të pa identifikuara, një grup portalesh që nuk kanë as zyra, nuk kanë as njerëz, nuk dihet as kush i ka, as si i ka, që kanë arritur të grumbullojnë materiale sipas trurit të tyre, i kanë publikuar sipas mendjes së tyre. Nuk jam as pak të shqetësuar, sigurisht do të ndjek anën ligjore, ashtu siç ne jemi mësuar të bëjmë gjërat, dhe mendoj që prokuroria do t'i identifikojë dhe pastaj të përballen me shtetin shqiptar për gjithë serinë e mashtrimeve që kanë krijuar për të dëmtuar imazhin e fondacionit, imazhin tim si fytyrë e fondacionit. Por ka një gjë që duhet të theksohet që ne njerëzit na njohin.
na njohin, sepse aktiviteti jon nuk është me dyert të mbyllura. Aktiviteti jon është me dyert të hapura. Dhe jemi të lumtur që për sa kohë ka një grup shumë të madh njerëzish që në llogaritë që bëjmë ne janë afro 280.000, 300.000 donatorë nga e gjithë bota, në shuma të ndryshme edhe periodikisht, kemi arritur të ngrem një infrastrukturë. Çfarë do të thonë? Do të thonë që kemi arritur që kjo infrastruktura që ne po mundohemi dhe po punojmë çdo ditë, të jetë kjo sistemi i parë në Shqipëri që do punoj për nxjerrjen e shqiptarëve nga varfëria. Pra, i gjithë fokusi, i gjithë synimi që nëpërmjet punës tonë të reflektojmë modelin e shëndetshëm se si duhet të funksionojë një organizat me aq sa ne dimë dhe mendoj që Fondacioni Fundjavë Ndryshe do të vazhdojë të funksionojë për aq sa kohë ka njerëz që na përkrajnë, për aq sa kohë ne do të ruajmë qëllimet e pastra, do të ruajmë qëllimet që ne thellë dimë në zemrën tonë se çfarë dimë dhe se çfarë duam dhe se ku duam të arrijmë. Çdo fundjavë është një fest, është arë dhe gëzim. Fundjavë Ndryshe është një histori suksesi tashmë në vendin tonë, që ka shtrirë aktivitetin në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe në disa vende të tjera të botës ku jetojnë dhe punojnë shqiptarët. Ajo që e dallon nga të tjerët është besimi që njerëzit kanë tek Fundjava Ndryshe dhe tek Arbër Ajdari. E derisa qëllimet të jenë të pastra, jetgjatësia e këtij fondacioni do të zgjasë përgjithmonë.